Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se vini në një tjetër episod të emisionit Zona Tech. Hapësira ku mund të flasim më tepër për zhvillimet e fundit të botës së teknologjisë dhe mëtej. Jemi sërish në këtë episod të radhës për të folur për ju me rubrika të ndryshme, me personazhe të njohur, me të ftuar special, me histori që kanë formësuar teknologjinë, si dhe me disa kuriozitete të vogla. Pa humbur kohë, le të nisim me lajmet e javës. Apple blen kompaninë izraelite të inteligjencës artificiale, QAI, për rreth $2 miliard. Apple bleu startupin e Izraelit, QAI, të specializuar në teknologji audio AI, që mund të kuptojë fjalë të përshpëritura dhe lëvizje mikroskopike të fytyrës. Një lëvizje strategjike për të përforcuar aftësitë e inteligjencës artificiale të pajisjeve të tyre, si AirPods, iPhone apo Vision Pro. Ky është ndërblerjet më të mëdha të Apple në fushën e teknologjisë së inteligjencës artificiale. Tesla njoftoi se do të ndalojë prodhimin e modeleve të saj të makinave Model S dhe Model X për të riorientuar fabrikën drejt prodhimit të robotëve humanoid Optimus dhe teknologjive AI. Kjo lëvizje erdhi për shkak të rënies së të ardhurave dhe tregon një ndryshim të madh strategjik drejt robotikës dhe sistemeve autonome. Shkurtimet e vendeve të punës dhe riparime strategjike. Kompanitë e mëdha teknologjike vazhduan shkurtimet e punonjësve, me Amazon që planifikon një raund të ri largimesh të mëdha të stafit, si pjesë e përpjekjes për të ulur kostot dhe për të riorientuar burimet drejt projekteve me AI. Kjo pasqyron një presion të rënd në tregun e punës në sektorin e teknologjisë për shkak të rimendimit të strategjive të shpenzimeve dhe fokusit në inteligjencë artificiale. Kompanitë kryesore të teknologjisë po forcojnë bashkëpunimet në fushën e AI-s. Apple ka bler bashkëpunimin me Google për të fuqizuar sistemet e saj të inteligjencës, duke përdorur teknologjinë Gemini të Google për të përmirësuar funksionalitetin e inteligjencës në iPhone dhe Mac. Worldwide Technology dhe Nvidia prezantuan një platformë të re bashkëpunuese për sigurinë kibernetike, Armor, e dizajnuar për të ndihmuar organizatat që të adoptojnë AI në mënyrë të sigurt dhe të qëndrueshme, duke përshpejtuar inovacionin në fushën e sigurisë, cloud dhe AI. Është momenti të shkëputemi për një hapësirë të vogël publicitare dhe do të rikthehemi në studio me një të ftuar shumë të veçantë. Na ndiqni. Një prej trajnimeve më të suksesshme të Korça Innovation Hub ka qenë ai i marketingut digjital. Dhe për të na folur më tepër për eksperiencën e saj me këtë trajnim, kemi në studio të ftuar Leticia Xhelollari. Përshëndetje Leticia, faleminderit që e pranua ftesën. Përshëndetje, si je? Që kur ke filluar të merresh me teknologjinë? Me teknologjinë në përgjithësi kam nisur 2-3 vite para, që kur teknologjia ishte edhe më ndikuar dhe më e përhapur. Po. Dhe kam nisur që prej fillimit me programimi dhe më pas u futa edhe në marketingun digjital. Cila pjesë e teknologjisë të pëlqen më shumë, qoftë programimi ose marketingu? Në qoftë se do të zgjidhja patjetër, do ishte dizajni, sepse është diçka që të shoqëron kudo. Edhe në programim për shembull, duhet të merresh me paraqitjen digjitale. Të pëlqejnë gjërat e bukura. Çfarë të shtyu më shumë drejt fushës së marketingut dhe pse vendose të ndikësh trajnimin në Korça Innovation Hub? Për marketingun më ka shtyr më shumë familja, pasi nuk e dija që ishte diçka që nevojitej. Dhe përse i përket Korça Innovation Hub, nuk është hera e parë që unë jam regjistruar aty, pjesë më të madhe të kurseve i kam bërë aty, edhe e di se çfarë të pres, domethënë tek trajnimet që do të japin. Cilat trajnime të tjera ke ndjekur ti nga Korça Innovation Hub? Që në fillim kam nisur me gjuhën e programimit, me Scratch-in, Python, kam bërë disa kurse për Python, dhe kam bërë dhe një kamp që Korça Innovation Hub e ka bashkëpunim me Code for Albania, që jam dhe tani pjesëmarrëse akoma, dhe më pas dhe me digital marketing. Çfarë ke mësuar nga këto trajnime? Më shumë me pjesën e teknologjisë, si ti shikoj gjërat në një mënyrë pak më të thellë, dhe se si të merrem me këto fushat. Si ka ndikuar trajnimi digital marketing në mënyrën se si e sheti botën digjitale? Ka ndikuar shumë patjetër, duke nisur që nga një faqe webi e thjesht apo thjesht në Google-i, kam nisur të shikoj me një mënyrë pak më profesionale, nëse mund të them,
duke nisur të analizoj me mendje se si se si është zhvilluar një web, apo se si ka arritur deri aty ku është, dhe ka mësuar se të shikohet në një aspekt pak më tjetër, pak më ndryshe se sa i vepruar për të krijuar. Sepse ne të gjithë mund të dimë të krijojmë një web, se mund ta kemi mësuar nga shkolla që kemi bërë, por është shumë i thjeshtë në përbërjen me kodin e parë HTML. Cilat janë mjetet ose aplikacionet që përdor më shumë për të krijuar përmbajtje vizuale dhe sa e rëndësishme është ajo për ty? Canva dhe Canva patjetër është gjë që përdor më shumë, qoftë edhe në përditshmëri apo dhe për projekte që të bëj për digital marketing, është diçka që ta lehtëson shumë punën dhe të jep një rezultat shumë të bukur në fund. Të jep të mundësi që ta shprehësh anën tënde krijuese më tepër. Si të duket tregu i punës për sa i përket marketingut digital, por edhe teknologjisë në përgjithësi? Tregu i punës kërkon shumë punë dhe besoj që të ofron mundësi për të punësuar, pasi të gjithë duan një rezultat të bukur për sa i përket anës teknologjike, por jo të gjithë mund ta bëjnë dot këtë. Dhe pikërisht të hyjnë këto kurse në punë që të futesh në ky treg. Kurse në fakt ashtojnë atë eksperiencën, të bëjnë që të jesh më lart në listë për sa i përket. Sepse merr më shumë njohuri se sa shumica tjetër. Por unë dua të bëj një pyetje tjetër lidhur dhe me inteligjencën artificiale që sot po përhapet shumë. Ti përmendë që ka nevojë tregu i punës në lidhje me teknologjinë dhe për njerëz që duhet të punojnë. Po në zhvillimin e inteligjencës artificiale, sepse ajo po e vërim që shumë njerëz po e humbasin në një farë mënyrë punën e tyre. Për sa i përket AI dhe inteligjencës artificiale, mendoj që të ndihmon në punë, nuk është se do të ta heq punën apo do të ndihesh i rrezikuar nga inteligjenca, pasi inteligjenca mund të di të bëjë shumë gjëra dhe mund të bëjë shumë të avancuara se dora e njeriut. Por në fund të ditës është ajo prekja e njeriut në fund që e bën punën të jetë vërtet e kërkuar. Dhe mendoj që AI dhe puna që mund të bëjë një njeri mund të ecin paralelisht, ose duhet të dish se si ta përdorësh AI në punën tënde dhe jo të ndihesh si i përdorur. Ne në fakt e përmendim shpesh këtë që duhet të dish ti përdorësh të gjitha gjërat për të marrë më të mirën e tyre. A ke dëshirë që të mësosh edhe rreth fushave të tjera të teknologjisë? Po, madje unë kam menduar që nëse Korsha Innovation Hub bën një kurs tjetër, që unë nuk e kam bërë më parë, jam e gatshme që të marrë sërish. Sepse përderisa jam futur kësaj pune, është pak keq që ta lej me kaq. Është shumë mirë. Botën digjitale ne po shohim që po ndodhin ndryshime shumë të shpejta dhe marramend se pothuajse dita ditës. Si ndjek ti trendet e reja që mos mbetesh pas, përveç trajnimeve që ti i përmende? Mandi mund të jetë pak e thjeshtë, por këto rrjetet sociale të cilat ne i përdorim të gjithë, është mënyra më e mirë, mendoj që mund të ndikësh këto trende, sepse është aty ku updatohet gjithçka dhe mund të marrësh informacionet më. Mendon se na ndihmojnë apo na kanë bërë pak të tepur dhe pak që mos kërkojmë shumë? Mendoj që na ndihmojnë nëse di se si të përdorësh. Leticia, si është që rrugtimin tënd profesional pas 2 ose 3 vitesh në këtë industri? Dëshiroj që ta vazhdoj akoma dhe të nis edhe një plan më të avancuar për sa i përket kësaj pjese. Dhe pse jo ta kem si profesionin tim të plot. Ne folëm shpesh dhe për marketingun digital, si e sheh ti vlerën e tij dhe si mund të bëjnë që persona të besojnë, sepse ka shumë persona që nuk besojnë në botën online. Për sa i përket kësaj, mendoj që është pak jo e çuditshme, thjesht është pak konfuze që ta kesh në këtë periudhë, pasi është njësoj sikur të kesh një dyqan tëndin, ta kesh çdo gjë gati dhe nëse nuk ke këtë pjesën e aspektit digital, nuk do të kesh asnjë shitje ose nuk do të vazhdosh. Sepse në Po, ka dhe shumë dyqane në fakt që nuk kanë një dyqan fizik, por ndodhen vetëm si faqe online dhe shumica prej tyre dhe mashtrojnë. Domethënë ata reklamojnë produktet e tyre me anë të marketingut digital dhe e bëjnë shumë të besueshme për personat, por në fund të ditës kur të vinë ai produkti, ndonjëherë mendoj që kjo është edhe pak ajo e besueshmërisë që ka klienti, sepse në qoftë se ke një
dyqan online dhe dikush le një review apo dikush mund të bëhet me i besueshëm. Tani kjo është dhe pak pjesë në inteligjencën personale teknologjike, për sa i përket teknologjisë. Po, sepse njeriu duhet të sigurohet njëherë për garancinë, për sigurinë e asaj faqe para se të shkojë direkt që të blej diçka, sepse gjithmonë është ajo mundësia që të jetë një mashtrim. Po që mashtrimet mund të ndodhin edhe në dyqanet fizike, kështu që e rëndësishme ka pasur plot raste që kanë ndodhur edhe në dyqanet fizike, por në dyqanet fizike ti ke mundësi ku të shkosh dhe të ankohesh ose ta shikosh atë personin përballë që të ka mashtruar. E rëndësishme është përmes botës online ti shkruan ata nuk të kthejnë përgjigje. E rëndësishme është që përmes botës online ti je njëri i sigurt për atë që ke për të bërë para se ta bësh dhe pastaj po ti shkruan të kthem përgjigje, mund t'i bësh report faqes aty dhe denoncim. Faqja nuk i mbyllet gjithsesi. Si e shikon përdorimin e inteligjencës artificiale në krijimin e përmbajtjes pa humbur origjinalitetin njerëzor, se ne edhe e përmendëm pak inteligjencën artificiale. Po. Është prapë ajo që përmenda që përderisa një njeri nuk ka bërë punën e tij, do dallohet që është dora e inteligjencës artificiale dhe nuk e se do jetë aq e pëlqyeshme le të themi për dikë që e shikon, sepse inteligjenca artificiale është bërë për të ndikur ato rregullat dhe ato krijimet që i ka të vetat, ndërkohë që një njeri e shikon me atë syrin më kritik dhe e shikon si diçka humane, pra e shikon si diçka më të thellë. Edhe madje nëpërmjet saj mund ta përdorë edhe çdo lloj njeriu dhe mund të bëhet artist në një farë mënyrë, kurse kur e përdor një njeri pak më i specializuar, atje ndoshta bëhet edhe ndryshimi më i madh, sepse ditë ta përdor edhe më mirë. Me fakt kam përshtypjen që tashmë syri i njeriu ka filluar që ta dallojë, të ushtrohet për sa i përket inteligjencës artificiale, sepse ne të gjithë e dim sa herë kemi rënë prej saj kur filluan këto jo me kompaninë Sora që krijoheshin imazhe, video dhe në fillim gati askush nuk i dallonte dot. Tani sikur është mprehur më tepër syri i njeriu, arrin ta kuptosh. Arrin që sa e sheh e ndjen të vjen ajo ndjesia, ajo shqisa e gjashtë që kjo nuk është dora e njeriu. Është edhe si puna e Photoshopit, pak a shumë që ti je mësuar aq shumë tani sa që ja vere detaj dhe kur është bërë fotoja me Photoshop dhe thua se kjo është e photoshopuar. Përveç marketingut, cilat aftësi të tjera, si për shembull komunikimi, dizajni apo shitjet, mendon se ju ndihmojnë më tepër në këtë punë? Kjo punë është një cikël i të tërë aktuale që sapo përmendet ti, sepse nëse nuk është njëra, padyshim që puna nuk është se ka për të bërë aq e kompletuar. Se për shembull mund të jetë çdo gjë gati, por nëse nuk ke komunikimi me klientët, atëherë asgjë nuk do të shitet, ose nëse ke diçka që nuk shkon në pjesën mbrapa, atëherë nuk do të ketë produkte të sakta. A ka një trajtim tjetër të cilin ti ke dëshirë ta ndjekosh, jo vetëm në Korça Innovation Hub, por një trajnim që ti e ke shumë qejf që ka lidhje me teknologjinë? Pavarësisht se kam qejf dizajnin, nuk është se kam pasur mundësinë që të bëj një kurs të thelluar për të dhe do doja shumë që të bëja një kurs për sa i përket dizajnit, por atë të avancuar, domethënë. A ke krijuar diçka vetëm në graphic dizajnit? Po, mund të them janë projekte të vogla, por seriozisht kam krijuar, po përpiqem ta praktikoj atë që kam mësuar. Çfarë do t'ju thojë të gjithë moshatarëve të tu që na ndjekin nga ekrani, nëse ata kanë një ide ose duan të ndjekin diçka por stepen? Një këshill që do ju jepja. Thjesht që ta bëjnë atë që mendojnë, pasi në fund të ditës nuk humb asgjë dhe maksimumi thjesht sa do përfitosh diçka për veten tënde. Letizia, shumë faleminderit. Është momenti të shkëputemi për një hapësirë të vogël publicitare dhe rikthehemi me rubrikën e radhës. Dhe Avasiana, kur jemi rikthyer përsëri të dyja në studio pas intervistës me Letizia, në cila na foli më tepër për eksperiencën e saj me trajnimin e digital marketing në Korça Innovation Hub. Po dhe është momenti të kalojmë tek rubrika e radhës që është pak histori, sepse pasi kemi folur për marketingun digital dhe për të tashmen, duhet të flasim pak dhe për të shkuarën. Dhe pikërisht sot do të flasim për historinë e NASA-s. NASA është agjencia hapësinore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe një nga institucionet më të rëndësishme shkencore në botë.
Ajo u krijuar në 29 korrik të vitit 1958 gjatë periudhës së luftës së ftohtë, si përgjigje ndaj avancimit të Bashkimit Sovjetik në teknologjinë hapësinore. Pra, e vëmë re edhe nga viti që është krijuar shumë herët. Po. Shkaku kryesor ishte lëshimi i satelitit sovjetik Sputnik 1 në vitin 1957, i cili shënoi fillimin e epokës së eksplorimit të hapësirës dhe alarmoi SBA-n se po mbetej pas në fushën strategjike. Pra krijimi i NASA-s ka qenë me qëllim ushtarak, qëllim. Dhe po ta kemi vënë në re në çdo pothuajse histori që ne kemi sjell ose qoftë edhe personazh të njohur, ka qenë për pasojë më shumë në funksion të qeverisë, të administratës dhe të ushtrisë në përgjithësi. Që në fillim në fakt, qëllimi i NASA-s ka qenë eksplorimi paqësor i hapësirës, zhvillimi i teknologjisë aeronautike dhe rritja e njohurive shkencore për tokën dhe universin në të cilin ne jetojmë. Në vitet e para, agjencia nisi programin Mercury, i cili kishte për qëllim të dërgonte njeriu në hapësirë dhe ta kthente të sigurt në tokë përsëri. Ky program shënoi hapat e parë të astronautëve amerikanë jashtë atmosferës toksore dhe provoi se njeriu mund të mbijetojë dhe të punojë në hapësirë. Po, gjë që është shumë interesante dhe për kohën nuk ishte imagjinueshme. Ndoshta edhe për këtë kohë, ne dim që që mund të shkojnë dhe kështu, por prapë na duket shumë e vështirë dhe pak e pamundur. Duhet të themi. Pas suksesit të Mercury, NASA vazhdoi me programin Gemini, i cili shërbeu si përgatitje për misionet më të mëdha. Gjatë këtij programi u realizuan ecjet e para hapësinore, bashkimi i anijeve në orbit dhe qëndrime më të gjata të astronautëve në hapësirë, sepse ndoshta më përpara nuk kishin dhe mundësi që të qëndronin për një kohë shumë të gjatë dhe detyrohet të ktheheshin shumë shpejt. Këto eksperimente ishin thelbësore për të kuptuar se si trupi i njeriut reagon në mungesë të gravitetit dhe se si mund të kryen operacione komplekse jashtë tokës. Elina, të bëj një pyetje lidhur me këtë. Unë e di çfarë do më pyesësh, por jepi. Se më erdhi tani në moment. Do doje ti të shkoje njëherë në hapësirë? Dhe atë isha duke menduar tani në fakt. Mua hapësira më tremb shumë, duke menduar se është e pafundme. Por që do doja që të shkoja. Sa do e frikshme të më duke, është një eksperiencë që do doja që njëherë ta kisha provuar. Kurse mua kundër teje, më duket shumë e bukur dhe shumë interesante për t'u eksploruar. Nuk e di, domethënë, të shkosh në një që shumë njerëz nuk e kanë mundësinë të shkojnë dhe të shikosh domethënë hyjet, galaktikat, atë hapësirën e pafundme. Më duket shumë intriguese ky fakt. Mua më tremb kur mendoj madhësinë e këtyre trupave qiellor, kur mendon për mundësinë e hyjeve dhe për mundësinë e planeteve. Dhe kur e mendoj sa të mëdhenj do jenë në raport me mua, aty stepem. Imagjino ti jeton në tokë dhe sa e madhe të duket. Imagjino ta shikosh nga lart tokën, sa e madhe, sa gjigande mund të jetë. Ne vërtet e kemi shprehjen që bota është e vogël, por është shumë e madhe. Kulmi i historisë të hershme të NASA-s ishte programi Apollo. Me 20 korrik 1969, misioni Apollo 11 arriti një nga momentet më të rëndësishme në historinë e njerëzimit, kur Neil Armstrong, një figurë tepër e njohur nga të gjithë ne, u bë njeriu i parë që shkel mbi hënë, duke thënë fjalët e famshme: "Një hap i vogël për njeriun, një hap gjigant për njerëzimin." Ky sukses tregoi fuqinë teknologjike dhe shkencore të SBA-s dhe shënoi fitoren amerikane në garën hapësinore. Ende në ditët e sotme janë ato teoritë konspirative që ndoshta kjo nuk ka ndodhur kur, që ndoshta njeriu vërtet nuk ka shkuar në hënë, sepse janë të gjithë në mendimin që nëse para aq shumë vitesh njeriu ka arritur që të shkojë në hënë, pse nuk e bën tani të njëjtën gjë? Po dhe tani ka shumë astronautë të cilët shkojnë vazhdimisht në hënë, por ndoshta nuk janë kaq në fakt jo, ata shkojnë në hapësirë, po në hënë nuk shkojnë. Po kanë shkuar dhe të tjerë. Jo. Madje ne shpesh po dëgjojmë edhe për planetin Mars, që mund të jetë një planet i cili përveç tokës mund të jetojë dhe mund të ketë ujë, dhe shumë astronautë kanë flitet për të shkuar afër hënës në fakt, por që të ndodhin misione të tilla siç ishte Apollo 11, që njeriu të shkojë dhe të shkel në hënë,
Ka dyshime se kjo ka ndodhur ndonjëherë dhe mendoj se është thjesht çështje politike për të konkuruar me Bashkimin Sovjetik të asaj kohe. Unë madje kam dëgjuar edhe diçka që para Neil Armstrong, që e njohim të gjithë që është njeriu i parë, që ne vazhdojmë të qëndrojmë kësaj teorie, mendoj që në fillim fare të jetë nisur një qen, më duket, drejt hapësirës. Ja nisur të dy në një kohë. Se është fakt interesant dhe qeni. Në dekadat pasuese, NASA u përqendrua në projekte afatgjata dhe kërkime shkencore. Një ndër më të rëndësishmit ishte programi anijeve kozmike Space Shuttle, të cilat u përdorën për transportin e astronautëve dhe pajisjeve në orbit. Gjithashtu, në vitin 1990 u lëshua teleskopi Hubble, i cili ndryshoi mënyrën se si njerëzit e kuptojnë universin, duke ofruar pamje të thella të galaktikave, yjeve dhe planetëve të largët. Lidhje me këtë teleskopin Hubble më kujtua edhe një film madje që ishte me një djalë të vogël edhe me qenin e tij. Dhe qeni e kishte emrin Hubble, nuk e di nëse e ke parë si film apo jo. Dhe Hubble shkonte me qenë të tjerë jashtë në hapësirë nëpërmjet anijeve kozmike. Dhe më pas ky djali se i zhdukej vazhdimisht qeni dhe nuk e kuptonte nga i shkonte. Përgjithsisht natën, edhe ai ndërkohë shkonte me qenë të tjerë në hapësirë. Dhe më pas u zbulua sepse ata të hapësirës nuk duhet të vinin në tokë, por ja që herë dhe kështu. Ishte një film shumë interesant. Unë çuditem se nuk e kam parë këtë film në fakt. Po, sepse në fakt është dhënë dhe shumë shpesh, po. Në të vërtetë teleskopi Hubble ka qenë një shpikje shumë revolucionare për kohën, ka sjellë një ndryshim shumë të madh. Sepse vërtet ndryshoi mënyrën se si njerëzit e konceptonin hapësirën dhe atë se çfarë ndodhej në hapësirë. Në shekullin e 21, NASA ka zgjeruar bashkëpunimin ndërkombëtar dhe ka qenë pjesë kyçe e stacionit ndërkombëtar hapësinor ISS, ku astronautë nga vende të ndryshme jetojnë dhe punojnë në hapësirë për muaj të tërë. Paralelisht, agjencia ka dërguar misione robotike në Mars, siç e the ti, përmendëm, po, si Curiosity dhe Perseverance, për të studiuar klimën, gjeologjinë dhe mundësinë e jetës së kaluar në planetin e kuq. Mendon se ndoshta do jetojmë ndonjëherë në Mars? Ndoshta ne jo. Nuk besoj se do kemi aq shumë vite jetë sa për të arritur për të jetuar në Mars, por ndoshta brezat që do të vinë. Mendoj se mundësitë do të krijohen, po nuk e di nëse do ndodh vërtet apo jo. Por nga një anë nëse je duke menduar atë se çfarë ne jemi duke i bërë botës tonë, ndoshta ndonjë ditë do duhet të largohemi. Pastaj a beson në alienët? Çfarë mendime më ke futur? Deri para pak kohësh nuk mendoja se ekzistonin, por kam parë edhe shumë dokumentar nga njerëz që flasin realisht që i kanë parë dhe kështu. Mendoj këtë, nuk e di ndoshta për alien apo jo, por mendoj që nuk jemi të vetmët në për shembull në galaktikën e Qumshit ku jetojmë ne, se ka dhe shumë galaktika të tjera që ne nuk i dim. Nuk mendoj se jemi të vetmet qenie, ndoshta nuk jemi humane, për nga formimi dhe fiziku dhe inteligjenca, por mendoj se ka jetë, po mund të jetë diçka tjetër. Nuk e shpjegoj, ndoshta mund të jenë alien, mund të jetë një emër që ne nuk e dim. Unë nuk besoj se janë në formën tonë, në formën njerëzore, nuk besoj se janë as në formën siç i konceptojmë ne alienët në bazë të filmave, në bazë të... Ne i konceptojmë dhe shumë të frikshëm, domethënë dhe nga të gjithë dokumentaret që kemi parë dhe kështu sikur do vinë, do rëmbejnë njerëz, sepse kemi dëgjuar shumë histori të tilla. Mendosa e madhe është hapësira, sepse ne dimë që hapësira është e pafundme. Duke qenë e pafundme, mua më duket pak e pa konceptueshme që ti jemi vetëm ne. Po, dhe unë, prandaj po është kjo që theti që nuk e mendoj që mund të jenë për shembull kaq të këqij në thonjë za sa. Na ta bëjë. Po. Sot NASA po përgatitet për të ardhmen përmes programit Artemis, i cili synon kthimin e njerëzve në hënë, më pas eksplorimin e Marsit. Pra siç e përmendëm, e shikojmë që do shkojmë në hënë, ta vërtetojmë njëri mbi këtë teori. Qëllimi i këtij programi është të krijojë një pranitë të qëndrueshme njerëzore jashtë tokës dhe të hap rrugën për eksplorime më të thella në sistemin diellor. Madje edhe Elon Musk më duket se kërkon që të blejë një tokë në Mars për të cilën ta ketë të vetën.
Po, ne nuk çuditemi nëse nëse ndodh po. Para disa muajsh në fakt, nuk e di e ke dëgjuar apo jo. Ishte organizuar një ekspedit me disa gra të famshme të njohura, njëra prej tyre këngëtarja Katy Perry, të cilat i hipën anijes kozmike, shkruan deri afër hënës që ta vizitonin. Me mira dollar ishte një bilet. Unë do doja ta bëja nëse do i kisha ato lekë. Jo, kam përshtypjen se gati të gjithë do ta bënin këtë. Sepse nuk e di, më duket shumë. Po kjo në fakt ishte një temë që ngjalli shumë diskutime në publik, sepse shumë persona ishin kundër kësaj që kishin bërë, shpenzimit të gjitha këtyre parave kur mund t'i kishin përdorur për diçka më të mirë, kur njerëzit janë duke vuajtur për ditë dhe ndërkohë disa figura të njohura janë duke shkuar të shohin hënën. Në fakt shumë njerëz janë skeptik se për sa i përket domethënë shpenzimit të lekëve maramëndse në shkolla maramëndse, po problemi është që ata dhe i kanë këto lekë, nuk se nuk i kanë edhe ju duhen domethënë i kanë kaq të nevojshme për të jetuar, ose ndoshta mund të përdoreshin ata nuk i kanë të nevojshme. Po ndoshta mund të përdoreshin për bamirësi, mund të më thuash dhe kështu. Po në kajtim ne që nuk bëjnë bamirësi me një shumë tjetër lekësh dhe ndoshta do të shuaj dhe kuriozitetin e vetë si njerëz, se mbi të gjitha dhe ata janë njerëz, pavarësisht se mund të jenë njerëz shumë të famshëm dhe emra shumë të mëdhenj, por në fund të fundit janë njerëz që kanë ëndrat e tyre. Gjithsesi kjo varet nga perspektiva e të gjithëve, siç mund ta shohin të gjithë. Në përfundim, historia e NASA-s është një histori e guximit, shkencës dhe bashkëpunimit njerëzor. Ajo ka zgjeruar kufit e njohurive tona, ka frymëzuar breza të tërë dhe vazhdon të luajë një rol vendimtar në kuptimin e universit dhe vendit tonë në të. Më pëlqen shumë kur pyet ndonjë fëmijë të vogël çfarë do të bëhesh kur të rritesh dhe të thonë astronaut. Astronaut, ose astronaut ose mjek. Po. Këto janë dy. Edhe më pas nuk e di pse u ndryshon rrugën kjo. Dhe nuk ka lidhje. Po dhe astronaut do ishte shumë interesante. Mua më duket shumë interesante hapësira. Edhe do doja ndonjëherë dhe të punoja në NASA, po. Ndoshta një ditë në të ardhme dhe mund të jem pjesë e saj. Madje edhe kam shumë shef dhe këto muzeume që kanë të bëjnë në këto planetarium që kanë të bëjnë po me astronominë, më falni. Kalova te tjetër. E kalove te horoskopi. Ka problem se dhe horoskopi në një farë mënyrë lidhet dhe me hapësirën. Shoh ato videot në fakt që astronautët pasi kanë ndënjur në anije kozmike për disa muaj për një kohë të caktuar në hapësirë ku nuk ka gravitet dhe kthehen përsëri në tokë dhe mënyra se si reagon trupi i tyre ndaj gravitetit që nuk qëndrojnë dot në këmbë, mund të kenë gjakderdhje nga hundët. Dhe pastaj derisa të riambientohen përsëri. Mua më kujtohet gjithmonë edhe një video fani se si tregonte që lanin në flokët në hapësirë. Dhe ngrihen të gjitha flokët dhe edhe ujë. Edhe si mund tani uji prap sa do të mundohesh ta vesh prap ai ikën. Unë më shumë se 3 ditë nuk do rezistoja. Ose një javë. 3 ditë nuk të duhet të shkosh deri në NASA. Okej, pa themi 3 ditë në ajër. E imagjino që të gjitha astronautët dhe kështu janë të ikur për një muaj dhe mos të them vite. Si mund të jetë që të rish vite pa shkelur në tokë? Ndoshta edhe kjo është arsyeja, sepse trupi i tyre mësohet me atë mjedisin andej dhe unë nuk do ta merrja përsi për kohë aq të gjatë. Një javë pushime do t'i bëja. Shikoj, unë do shkoja deri në hënjer, me thënë drejtën, pastaj më andej nuk e di. Dhe pas këtij momenti, ndoshta edhe pak fani deri diku, e mbyllim me historinë e NASA-s dhe do rikthehemi pas pak me rubrikën e radhës. Vazhdoni të na ndiqni. Pasi kemi folur për historinë e NASA-s, është momenti të flasim për një personazh të njohur, sepse pas çdo shpike, siç e dim të gjithë, qëndron dhe një njerëz që ndodhet mbrapa çdo shpike dhe një ide e cila ka rrezikuar shumë për të arritur atë që kemi sot. Dhe pikërisht sot do të flasim për një grua që është Grace Hopper. Ajo ishte një nga figurat më revolucionare në historinë e teknologjisë dhe informatikës. Nuk ishte vetëm një shkencëtare kompjuterike, por edhe një oficer e marinës amerikane, një edukatore, një vizionare që ndryshoi mënyrën se si njerëzit ndërveprojnë me kompjuterët. Shpesh quhet si nëna e programimit kompjuterik,
sepse puna e saj hapi rrugën që kompjuterit të programoheshin me gjuhë të kuptueshme për njerëzit dhe jo vetëm me kode komplekse binare. Një nga citatet e saj më të famshme është në anglisht: "It's easier to ask forgiveness than permission." Është më e lehtë të kërkosh falje se sa leje. Kjo frazë përmbledh shumë mirë frymën e saj inovative. Kjo do të thotë që bëj gjithçka që mendon. Po, ne mos kërko leje për të pastaj është më thjesht të kërkosh falje. Sepse faljen edhe mund të mos e ndjesh dhe e thua, kushte lejen dhe të ta jap dikush. Ne kemi folur shumë shpesh në fakt për gratë të cilat qëndrojnë pak teknologjisë dhe kjo është një hap shumë i madh drejt përfshirjes së grave në fusha të ndryshme të jetës, sepse që shpesh herë janë lënë në hije në fakt, sepse edhe në rastet kur figura shumë të njohura meshkuj kanë krijuar diçka, ka patur shpesh raste që mbrapa asaj ka qenë një femër ose ideja e një femre. Në fakt, edhe shkencëtari Albert Einstein mbrapa gjithë gjetjeve të tij ishte në fakt gruaja e tij. Por që ata kishin rënë në një dakordsi që do të ishin në rregull sikur të gjitha krijimet të ishin në emrin e Einsteinit, Albertit, por pagesën çmimin ta merrte gruaja. Edhe në fakt shumë interesante ky fakt sepse edhe unë nuk e kam dëgjuar që qëndronte gruaja e tij mbrapa të gjitha shpikjeve që ai krijoi, po prapë zgjuar. Shumë zgjuar. Se të paktën mori diçka. Po, dhe siç e kemi vënë re dhe me personazhe shumë të njohur, të cilët ne kemi sjellë për publikun, kanë qenë shumica emra meshkuj dhe unë do doja shumë që të kishte akoma dhe më shumë emra të grave dhe femrave që arrin të bëjnë shumë shpikje të cilat na ndihmojnë dhe në jetën tonë të përditshme. Flasim pak për jetën e hershme dhe edukimin e Grace Hooper. Grace Brewster Murray Hooper lindi në 9 dhjetor të vitit 1906 në New York, që në fëmijëri tregoi kurreshti të jashtëzakonshme për mënyrën se si funksionojnë gjërat. Ka një histori interesante. Kur ishte vetëm 7 vjeç, ajo çmontoi disa orë alarmi në shtëpi për të kuptuar si punonin, edhe pse nuk i rimontoi dot të gjitha. Pra, kishte diçka që e vogël e shtyu drejt kuriozitetit edhe drejt ndoshta ora për kohët e sotme nuk mund të duket një shpikje teknologjike, por në vetvete ora mezila është një shpikje teknologjike e madhe për kohën, edhe mënyra se si ajo ndërtohej ka shumë pjesë dhe kështu dhe që 7 vjeç të shtyj drejt asaj është shumë interesante. Ajo vazhdoi të studionte matematikë dhe fizik në Vassar College dhe më pas vazhdoi studimet në Yale University, ku mori doktoraturën në matematikë në vitin 1934. Në atë kohë ishte shumë e rrallë që një grua të kishte një PhD, pra një doktoraturë në matematikë. Po, dhe shumë gra madje dhe universiteti më dukej në kohët shumë më përpara lejoi nuk i pranonin gratë dhe lejoi vetëm burrat, shumica e meshkujve. Gjatë luftës së dytë botërore, Grace Hooper ju bashkua Marinës Amerikane. Edhe pse ishte mbi moshë, nën peshën e kërkuar, ajo u pranua për shkak të aftësive të saj të jashtëzakonshme. Pra kjo është asgjë nuk e ndali. Po, dhe kjo është domethënë mënyra për të thënë njerëzve që nëse doni dhe me këmbëngulje mund t'ia dilni, shëndetësi kanë kritere. Ajo Ajo punoi në Harvard University me kompjuterin Mark I, një nga kompjuterit e parë elektromekanik në botë. Ky kompjuter përdorej për llogaritje ushtarake dhe shumë kompleksa. Kështu Grace Hooper filloi të kuptonte një problem madhor. Kompjuterët ishin tepër të vështirë për të programuar dhe vetëm pak njerëz mund t'i përdornin. Ne në fakt kemi dëgjuar dhe për Ada Lovelace, të cilën dhe kemi sjellë këtu që ishte programuesja që solli algoritmin e parë të kompjuterit dhe ajo bëri një hap shumë të madh revolucionar për kohën e saj. Dhe në vitet 1950, shumica e programuesve shkruanin kod direkt në gjuhën makineri, pra 0 dhe 1. 0 dhe 1 kodi binar. Po. Grace Hooper kishte një ide që shumë e konsideronin absurde në atë kohë, si çdo ide tjetër le të themi. Po sikur kompjuterit të kuptonin fjalë dhe jo vetëm numra, dhe kjo ide çoi në krijimin e kompjuterit të parë, një program që përkthen gjuhën e kuptueshme për njerëzit në gjuhën e makinerive.
Common Business Oriented Language ishte një nga arritjet më të mëdha të Grace Hopper dhe një pikë kthese në historinë e teknologjisë. Në fund të viteve 1950, kompjuteret po fillonin të përdoreshin jo vetëm për ushtri apo shkencë, por edhe për biznese, banka dhe institucione shtetërore. Problemi ishte se programimi ishte ende shumë teknik dhe i vështirë. Shumë menaxherë dhe analistë biznesi nuk kishin asnjë ide se çfarë po bënte realisht kodi, duke qenë se ata e shihnin vetëm si 0 dhe 1. Po, dhe nuk e dinin për çfarë po bëhej fjalë. Po. Grace Hopper komunikuli që gjuhët e programimit duhet të lexohen si gjuhë njerëzore dhe jo si ekuacione matematikore. Por pse ishte kaq revolucionar për kohën COBOL, siç mund të thuhet me shkurtim, ai u ndërtua që të përdorte fjali të plota të ngjashme me anglishten, për shembull if balance, if less than 0. Ti ishte i kuptueshëm dhe për njerëz që nuk ishin programues profesionist. Ti ishte i qëndrueshëm, i besueshëm për sistemin kritike. Kjo ishte shumë ndryshe nga gjuhët e tjera të kohës, që ishin të shkurtra, abstrakte dhe të vështira për të lexuar. Në fillim shumë shkencëtarë dhe inxhinierë kundërshtuan këtë ide dhe ata thoshin se kompjuteret nuk duhet të kuptojnë anglisht, kompjuteret gjuha e tyre do të ishte shumë e ngadalë dhe kjo qasje nuk ishte fort shkencore. Por Grace Hopper ishte vendosur. Ajo besonte se aksesueshmëria ishte çelësi i përhapjes së teknologjisë. Me kalimin e kohës, COBOL u adoptua masivisht nga bankat, kompanitë e sigurimeve, administrata publike, siguria e pagesave dhe pensioneve, madje edhe sot dekada më vonë që ne po flasim që nga krijimi i tij, një pjesë e madhe përdoret për një pjesë të madhe të transaksioneve bankare globale, sistemet e kartave të kreditit, si dhe të dhënat e qeverive që funksionojnë ende pranë COBOL. Po. Dhe kjo do të thotë që çdo ditë miliona njerëz përdorin sistemin të ndërtuar mbi një ide që Grace Hopper e mbrojti më shumë se 60 vjet më parë. Por ajo nuk ishte thjesht një gjuhë programimi, ishte një filozofi në formën e saj. Që teknologjia duhet të jetë e kuptueshme, që programimi nuk është vetëm për elita teknike, dhe që stabiliteti dhe besueshmëria janë poashtë të rëndësishme sa inovacioni i shpejtë. Pa COBOL dhe pa vizionin e Grace Hopper, zhvillimi i sistemeve moderne të biznesit do të ishte shumë i ngadalshëm, dhe programi nuk do të ishte bërë kaq i përhapur sa është sot. Flasim pak tani për bugun si kompjuterin e parë dhe një histori e famshme që lidhet me termin bug që ndoshta neve e kemi dëgjuar dhe shumë shpesh. Në vitin 1947, ekipi Grace Hopper gjeti një moll pra një insekt të vërtet të ngjitur në një rele të kompjuterit Mark II, që po shkaktonte gabime. Ata i ngjitën insektin në ditar dhe shkruan First actual case of bug being found, që do të thotë rasti i parë i një insekti i gjetur. Edhe pse termi ekzistonte më parë, kjo histori e bënte fjalën debugging legjendare në botën e teknologjisë. Pra, bug janë ato viruse, problemet e vogla në program, në programime, po. Grace Hopper vazhdoi të punonte dhe të jepte leksione dhe në moshën shumë të madhe të saj. Po. Ajo doli në pension nga Marina si Real Admiral, një arritje jashtëzakonshme. Gjithashtu, ajo hapi rrugën për programimin modern, frymëzoi brezat të tërë programuesish dhe ishte një simbol i fuqishëm për gratë në STEM, të cilën dhe kemi folur më përpara. Sot ekzistojnë Grace Hopper Celebration, që është konferenca më e madhe në botë për gratë në teknologji, çmime, anije ushtarake dhe programe edukative me emrin e saj. Por pse Grace Hopper ka rëndësi në ditët e sotme? Grace Hopper nuk ndryshoi vetëm teknologjinë, ajo ndryshoi mendsinë. Ajo besonte se teknologjia duhet t'u shërbejë njerëzve dhe përkundrazi jo t'i friksojë ata. Historia e saj na mëson të sfidojmë rregullat, të mos kemi frikë nga idetë e reja, dhe se inovacioni thjesht fillon me një pyetje të thjeshtë. Po sikur ta bëjmë ndryshe. Edhe vërtet duhet të bëjmë ndryshe. Diçka ndryshe. Mua më bëhet edhe shumë qefi që ka krijuar edhe një konferencë në lidhje për gratë në fushën e teknologjisë, ku jepen edhe çmime të ndryshme. Dhe që ende vazhdon dhe në ditët e sotme.
Dhe pas kësaj bisede që bëm për dhe informacioni që morëm për Grace Hopper, kalojmë pak tek hana humoristike e teknologjisë, që janë kuriozitete teknologjike. Bagu i parë ishte real. Termi computer bug u bë i famshëm pasi një insekt i vërtet u gjen brenda një kompjuteri në vitin 1947. Insekti u ngjit në ditar si provë dhe është ajo që përmendëm që ne tham tani. A e dinit se Wi-Fi u shpik fajin një aktoreje? Teknologjia bazë e Wi-Fi dhe Bluetooth lidhet me punën e Hedy Lamarr, një aktore hollywoodiane që ishte edhe shpikste. Shumë interesante ky fakt që Wi-Fi, më mendoja se do kishte ndonjë emër të madh të teknologjisë, por kjo është teknologjia, na surprizon atëherë kur ne dhe nuk e presim. CAPTCHA u krijua për libra. Teknologjia CAPTCHA u përdor për të ndihmuar kompjuterin të digitalizojnë libra të vjetër duke shfrytëzuar përgjigjet e njerëzve. A e dinit se sot 90% e parave janë digjitale? Vetëm një pjesë shumë e vogël e parave ekzistojnë si cash, pra para në dorë fizike. Pjesa tjetër është thjesht numra në servera bankar. Kompjuteri i parë kishte orë pune, pra ndryshe nga kompjuterat e sotëm të cilët ndoshta dhe nuk kanë orë pune, pavarësisht se sa dosh mund të nxehen dhe mund të punojnë prapë janë në gjendje perfekte. Gjithmonë overtime. Kompjuterit e parë nuk punonin 24/7. Ata kishin orar zyrtar sepse mbi nxeheshin dhe prisheshin shpesh. Pra, në ditët e sotme dhe nëse mbi nxehen nuk prishin. Kanë ventilatorët, kanë ventilator me ujë, nuk. Programuesit e parë ishin kryesisht gra. Në vitet 1940-1950, programimi konsiderohej si punë zyre, prandaj bëhej kryesisht nga gra. Vetëm më vonë u quajt profesion prestigjioz. Dhe në fakt është e tërishtë sepse imagjino sa gra mund të kenë punuar në këto zyra dhe sa pak njohim ne. Domethënë që kanë bërë vërtet diçka për fushën e tyre dhe vjet re dhe diskriminimi në një farë mënyrë. Dhe që nuk vlerësohej si punë, sepse siç e tham. Dhe këtë do thoja që vjet re një farë diskriminimi sepse pasi u bë si punë prestigjioze, atëre u punuam shumë ka meshkujt, po dhe ishin shumë pak gratë të cilat ju njoh puna e tyre. Ekziston kod kompjuterik në ADN. Shkencëtarët kanë arritur të ruajnë të dhëna digjitale në ADN, pra përfshir libra, foto dhe video të shkurtra. Makineritë e shitjes janë më të vjetra se telefonat. Makineritë e para automatike të shitjes ekzistonin që në shekullin e parë para Krishtit, shumë përpara teknologjisë moderne të ditëve të sotme. Një printer mund të zbuloj kush e ka përdorur. Shumë printer modern shtypi mikro pika të padukshme që tregojnë datën dhe pajisjen e punimit për arsye sigurie. Interneti teorikisht përdor pulbardha. Në një eksperiment humoristik, të dhënat u transmetuan me zogj që mbanin USB dhe rezultoi më i shpejt se disa rrjete internetit të gadalta. Mund të thojë si përdor interneti pulbardh. Kjo ishte gjithçka çfarë kishim përgatitur për ju sot. Shpresojmë që të jeni kënaqur dhe të keni zbuluar diçka më shumë rreth teknologjisë. Deri në episodin e radhës, na ndiqni. Mirupafshim.